Përshëndetje Dhurata, për ty fillimisht dhe për gjithë shikuesit e TVNJ. Faktikisht këtu ndodhem tek Pallati i Rinis, i cili çdo vit mbahet panajiri i libret. Pothuajse çdo vit, përveç se dy viteve të kaluara, i cili nuk është mbajtur për shkak të pandemisë, ndërsa si vjet është ndryshuar. Kështu që Pallati i Rinis hapet për çdo vizitor të mundshëm nga ora 9 deri në orën 8. Është në shërbim të çdo vizitorit. Është hapën nga data 6 qershor dhe pothuajse deri në 10 ose 11 qershor. Nuk është ende e sigurt, kështu që unë kom marrë me mbledh disa informacione dhe me pas sa është sa shumë ka vizitor dhe sa balafaqohen njerëzit me leximet të ndryshme. Ndërsa këtu pranë vetës po shihet që është një zonje dhe po du me pyt pak a shumë se si po shkon si procesa, po ka blerje dhe sa ja vlen me ndajt pre orës 8 deri në ora 8 në mbrëmje. Sa ka fitime ky panajir i librit si vjet. Përshëndetje, fillimisht faleminderit që pranut me qenë pjesë e këti emisione. Faleminderit juve, mirë se ju i gjejmë në Prishtin. Je përfaqësuese e? Shtëpisë Botuese Dritane. Qësa vite ballafaqohesh, faktikisht në këtë drejtim? Kam 23 vjetë që nga krijimi Shtëpisë Botuese që punoj, mere me përkthim, me redaktim, me blerjen e të drejtave, dhe më thëmë pak a shumë me punët që bëni Shtëpi Botuese. A mund është me bo një dalim duke ditur që ka gja paske rrugëtim në këtë aspekt, sa ka pas shitje para disa viteve dhe sa ka tash aktualisht? Vërej një rënje të shitjeve gjatë panajirit të librit të Prishtinës, kjo është të bën re gradualisht për gjatë viteve. Vjetë me nduam se ndoshta rënja ishte për shkak të shkëputjes dy vjeçare gjatë pandemisë, mirë po si vjetë shof një interesim edhe më të pakat. Mund të ketë shumë arsye, po shpresoj që ndoshta një arsye e mirë është zgjerimi i rjetit të librarive në Kosovë. Dhe ndoshta lexuesit e gjejnë librin për gjatë vitit në librarit që tani janë në numër më të madh se sa më parë. Kështu një pyetje, për shembull me 10 euro, sa libra mund të më i marr? Me 10 euro mund të marrësh nga 1 deri në 4 libra, varet nga llojet e librave që ose deri në 5 libra. Nëse merr revista fëmijësh, mund të marrësh 5 revista fëmijësh, por nëse merr një roman të mirë, të plot, do marrësh një roman. Sa ja vlen me qëndru ton ditën për përfitime? Për përfitime ekonomike nuk mund të them se ka ndonjë leverdi të madhe. Leverdia më e madhe në këtë rast është prezantimi i librave. Lexuesit edhe në rastet kur nuk i blejnë librat, të paktën i shohin dhe krijojnë një përfitim se çfarë mund të duan që të blejnë në ditët në vijim nëpër libraritë e Prishtinës apo të Prizrenit apo të Gjakovës, varet nga bimi lexuesit. Cilat libra i përfaqësoni më shumë? Ne kemi letërsi për fëmijë, por kemi edhe letërsi për të rritur. Mendoj që blien barazim të dy llojet e gjinive, si letërsia për fëmijë dhe letërsia për të rritur. Cilat grup mosha më shumë vinë tek ju? Para ditëve të këtyre ditëve të para të panajirit kanë ardhur kryesisht shkolla, sepse kanë ardhur të organizuar me mësueset e tyre. Shumë nxënës, ndoshta jo aq shumë të përgatitur për faktin që po shkojmë në një panajir dhe duhet të marrim një libër. Më tepër vinë si vizitor, por ka edhe një numër të mirë nxënësish që duan të blejnë libra dhe i marrin ato. Sa mendon që është rrai interesimi për me ble libra edhe më pasapsir të tyme? Në fakt, rënja e leximit vjen për arsye të ndryshme, edhe për shkak të teknologjisë, për shkak të përdorimit të rrjeteve sociale, një pjesë e mirë e lexuesve tani të rinj lexojnë në gjuhë huaj, sepse çfarë po ndodh? Shoh për shembull që të rinjtë e njohin shumë mirë atë serin e autores amerikane Karen McManus, njëri nga ne po gënjen apo e ka radhën tjetri, po ndërkohë i kanë lexuar në anglisht. Të rinjtë të Kosovës, qoftë edhe të rinjtë të Shqipërisë. Domethënë, të rinjtë preferojnë të lexojnë edhe në gjuhë huaj, dhe tashmë e kanë janë aq të familiarizuar me gjuhën sa ta t'i lexojnë ato në gjuhën huaj. Po një krahasim të vogël, ku mendon që
është interesimi më i madh, brenda Shqipërisë apo brenda Kosovës? Mund të them që është brenda Shqipërisë. Pse po mendon? Jo, është thjesht çështje statistikash. Unë shoh shitjet në Shqipëri dhe shoh shitjet në Kosovë. Nuk flas shitjet në paraindje. Pa diskutim që paraindja e Shqipërisë është më i madh sepse paraindja e Kosovës është pa diskutim më i madh. Por flas shitjet gjithvjetore në rrjetin e librarive dhe në panajere. Atëre shitjet e librit në Shqipëri janë të paktën dy fish ose tre fish më të larta se sa në Kosovë. Disa këshilla për të gjithë ata që na shikojnë, sa ja vlen marë tek panajere i librit? Nëse ja vlen për të ardhur, ja vlen të vish pikërisht në panajerin e librit, sepse këtu sheh të ekspozuar edhe libra që në për librari, librarët nuk mundin t'i mbajnë, do të qofte edhe për shkak të hapësirave të kufizuara. Nërsa këtu, në një hapësirë kaq të madhe, lexuesit kanë mundësi të shohin një numër të pafundituish. Kështu, edhe një pyetje e fundit, një eksperiencë që kishe mujt me veçu brenda këti rrugëtimi që tashmë t'i e bën tashë 23 vite? Eksperienca më e bukur është eksperienca që kemë lexuesin. Në takimi drejt për drejt në panajere, ato janë eksperienca shumë të bukura sepse njëkohësisht i japin përshtypjet e tyre, i japin edhe sugjerime dhe ndonjëherë sugjerimet e tyre janë shumë të vëra. Pse gjithë ky vullnet që më ardh nga Shqipëria në Kosovë për panajere? Atëherë, për të gjithë ata që merren me librin, libri është një biznes shumë i veçantë. Do të thënë, librin e bën si biznes nëse e dashuron librin. Nëse nuk e dashuron librin, nuk mund ta bësh si biznes sepse nuk është një biznes kush e di fitim prurës. Është thjesht dashuria për librin. Një mesazh krejt për fund. Mesazhi im është lexoni, lexoni dhe vetëm lexoni. Leximi është gjëja më e bukur për të hapur mendjen, por edhe për të zbutur shpirtin. Faleminderit edhe një herë. E shikues të dashur, po vazhdoj me i pyte dhe disa këtu që janë të praneshëm, duke ditur që janë 100, rreth 100 botues nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Ndërsa on po shikoj dhe po sillem ndërkohë se është hapësira kogja e madhe me i pyt qytetarët se cilat janë dy librat e fundit që i kanë lexu kohë së fundme. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Cilat janë librat që ti tashmë veç i bleve? A doni mi po? Mund të shpesh edhe unë po. Do thot, po filloj me librin e parë, është libri i pushimeve i klasës së parë. Është libri Udha Zen e Alan Watts, edhe një libër nga Julia Navarro, botimi i ri që ka dalë, Biblia prej argjile. Tjetër, fiqë një sekund. Një libër nga Robin Sharma, 200 sekretet e suksesit. Edhe novela nga Martin Somaj. Cilat janë dy libra që i ke lexu së fundmi? Dy libra që kam lexu së fundmi është Dan Brown Origina edhe Julia Navarro Më thuaj kush jam. Sa ja vlen me qenë e pranishme këtu tek panajiri i librit? Ja vlen shumë, do më thët, është një mundësie mirë për me marrë ma shumë libra me qëmim pak ma të arsyshëm. Gjithashtu botimet e reja ekspozohen, promovohen. Do me thënë gjithdo vetë e ki kështu si regull që pa tjetër me qenë tek panajiri për me upajis me disa libra? Me shumë libra realisht, me aqë sa ka mundësimi marrë. Përveç asoj e kom zakon që edhe fëmit mi sjellë në panajer, që me zgjedh ata vetë libra që ata dëshirojnë, dje kom qenë në djalin e vogël, edhe ka pozivin e ti. Faleminderit shumë. Jo, të lutem, më fash. E shikoj se dashur, ndërkohë po shohim edhe një zonje duke blerë libra. Përshëndetje, zonje. Përshëndetje. Cilat janë libra që i ke të preferuara edhe ke vendosë sot me u pajis me to? Sot kam dalë vetëm për fëmit në fakt, sepse për vete kam shfrytzu ditën tjetër, kështu që sot po marrë vetëm librat e cilat përshtaten fëmive. Cilat libra po mendon që janë adekuate për fëmijët? Po, edhe ata që munden të zhvillojnë kreativitetin, argëtimin, por edhe këto që lidhen me përmbajtje didaktike, kështu që po shiqoj dhe më dhe në këto që më përsëritje të matematikës, zhvillimet të shkatsive matematikore. Kështu. Sa është shuma e parave që ke vendosë sot me shpenzu brenda panajirit?
Po, nuk kam mendu një gjatë të tillë. Domethënë vetëm problemi është që t'i gjej ato që më pëlqejnë edhe ato që i plotësojnë kërkesat e mia, kështu që kjo është. Faleminderit. Emi shtemi të dashur tani, po shkoj edhe ka kjo pjesa përfaqësueset, po du me i pyt sa ka posë shit blerje brenda kësaj dite. Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë, a jeni lodhë? Faleminderit jo. Sa ja ka vrejtë sot me qëndru ton ditën për përfitime? Sot për fatë mirë ka qenë edhe motin favor tonin pak, edhe ndoshta vikendi ka pas vizitor ma shumë, ja ka vlejtë sot. Sot ka qenë pak ma mirë, ma gjallë. Në gjithë, gjdo vetë ja vlenë, pa na i është prezentimi gjithasaj që ka që faktikisht që botojmë për një vetë, ja vlenë, është si feste librit. A me ndonë që ka ra interesimin në këta aspektin e panajirit? Me thonë drejten, jo dhe shumë. Shumë ma shumë, përshkak teknologjisë që është ashtë zhvillume, me ndojmë ka njerë që nuk ja vlenë, mirë po ka plot mi gjo që të bën mundi krenarë kër vinë edhe lypin diçka fizikisht me pas. Edhe ka të interesumë jaftushëm. Cilin libër ma kishe rekomandu me e ledzu së fund me tashë? Ne kryesisht kemi botime për fëmi, ka disa libra që janë motivus, që janë shumë të mirë, ka libra që i përkthejmë pejsu e dishtës, që i kemi në përfacinë t'yne, po ka mjaftushëm, për fëmi ka mjaftushëm. Cili është një libër që është i domosdoshëm për fëmijët edhe që ndikon në edukatën e tyre? Për shembull, është Dora Caku për superherojt, është 6 vëllime. Ky libër flet për bullizmin, gjë që është shumë e shprehur në përshkollat tona. Është një libër mjaft i mirë, edhe kërkojnë shumë, është edhe tematikën e ka shumë të mirë. Ai është libër që shkon më shumë ti tash për tash. Pastaj librat e pushimeve, libra me probleme matematikore, këto gjëra të tjera. Faleminderit edhe një herë për juve, punë të mbarë. Faleminderit edhe juve, punë të mbarë edhe juve, faleminderit. E shikues të dashur, po vazhdoj ende, tu e di që hapësira brenda panajirit është kogja e madhe dhe mundemi me gjithë njerëz edhe me u interesu sa kanë shpenzu brenda ditës së sotme. Hajde vazhdojmë. Përshëndetje zotri, si e, a je mirë? Më faqë të se me përgjëm për intervjistë. Në regull. Vazhdojmë me dikën tjetër. Mundemi me vazhdu me këtë vajzën. Përshëndetje. Qka ke vendosë me marë sot? Halove që jëmë të këqyrëve të sajërda. Sa erdhe? Sa para ke mendu me i shpenzu brenda panajirit? Jo, së kam problem. Cilat libra të mpëlqenë? Gjdo vetë me ndoj që vjene vizitan, apo? Sa libra gjithsej merë zakonisht? Dhe cila tematika ke qef me i lezu? 4, 5, ma tepër që janë kriminalistik, që ato ma tepër më pëlqenë. A me ndonë që ja vlenë më ardhë tek panajiri i librit të gjithë, e sidomos pjesa e rinis? Po, pa tjetër. Sa? Ka shumë mundësi për me ble libra, do me thoi një gjenë krejtë shpit butusa, edhe ka lojë të ndryshme të librave. Mënoj që halo është shumë mirë me ledzu. Faleminderit dhe një herë, kalofshit mirë. E shikues të dashur, ka qësaj për kretë krejtë kësaj, miru pafshim, faleminderit dhe një herë për vëmë.